autori i krimit e ka publikuar në rrjetet sociale dhe askush nuk e mori parasysh. Nuk survejohet. Nuk survejohet çfarë? Ja duhet të dëgjoj edhe kryekomisarin. Pse nuk e mori askush parasysh këtë video pra? No. Se është një tregues që kjo është një ngjarje që dhe mund të ishte parandaluar. Në radhë parë është një ngjarje tragjike që na ka shqetësuar të gjithëve, jo ne si polici, po gjithë shoqërinë. Që dhe me i mosh 14 vjeçare ikën fëmijët domethënë për këto kryenësi që kanë brezi për kjo mosh. Përsa i përket, pra, na bën që jo vetëm policinë, por gjithë institucionet duhet të reflektojnë mbas kësaj ngjarje, siç e tha Zoti Karamusha që duhet të rishikohet edhe një herë paketa e sigurisë në shkollë. Ju keni reflektuar ku mendoni që ka çeduar puna juaj, se pastaj do pyes edhe anduajën. Ne policisë na është bashkuar dhe në Skype Balbona Treska, psikologe njerazi dhe kryetare e urdhrit psikologëve. Kërkoj ndjesë që se prezantoi më parë. Policia në këtë rast e ka bërë punën e saj, domethënë ka qenë këto verifikohen edhe nëpërmjet kamerave të sigurisë që inspektori i policisë zonës që është direkt pika e kontakti që i parë domethënë që merr në vjen e parë do të kësaj pune që merret me sigurinë në shkolla plus patrullat. Kur ka mbritur në vend ngjarje, ka qenë aty. Inspektori rendit ka video që për para paktën 15 minuta, ose është diçka edhe më pak ose më shumë, ka qenë tek shkolla. Ka marrë takim me rojën e sigurisë dhe është larguar. Në momentin që është larguar, ka marrë pastaj telefonat nga oficerët e rish që ka një ngjarje dhe për këto janë të verifikueshme të gjitha, janë në kamera, sepse aty rreth rrotull ka kamera ku kanë ngjarje, por rreth 7 minuta ka qenë në ngjarje bashkë me patrullat. Por me vonesa ma, atëherë kishte ndodhur tragjedia dhe fataliteti. Informacion, po të kishte një informacion më të vogël që brenda në shkollë ka pas një konflikt. S'kishte informacion, s'kishte patur një informacion? Absolutisht nuk ka patur sepse informacion. Sepse mesa na ka rezultuar nga dëshmit... Oficeri e sigurisë, jo, këto janë... Se kanë menduar, ka qenë brenda shkollë, s'ka qenë një debat me fëmijëve, nuk e kanë kuptuar. Oficeri e sigurisë, ne disponojmë, kemi sekuestruar dhe raportin që është hartuar nga oficeri e sigurisë në shkollë, që ka patur një konflikt pas rreth orës 3, do më thënë në pushim 5 minutësh, midis 2 trinjëve, kjo është konstatuar nga personeli mësus dhënës aty, asim dhënës, mësus e dhe zhurnit, ati qka tjilë, dhe është informuar oficeri sigurisë, e cila është marrë me të dy fëmijët, pasi i ka ballafaquar, i ka quar, pra ka bërë gjithë protokollin që i takon oficerës sigurisë për ta bërë, ato janë takuar, kanë qeshur, i kemi zilur, dhe më thanë, janë, egzistojnë gjyre tila që si kur është shuar konflikti, ka qenë një konflikti në momentit një sharje si mas raportit, dhe flasim gjithmonë. Dhe është lënë, pra nuk është informuar policia, pra policia nuk ka informacion lidhje me konfliktin që kanë patur këto dy në zonës shkove. Po të kishtë informacion, besoj që edhe inspektorët e rendit janë të vjetër në këto pozicione dhe mund të kishin reaguar dhe mund të kishin parandaluar, po kjo të një ka ndodhë, dhe më thanë, dhe është diçka që... Jo, ka ndodhë, po ne po mundohemi të kuptojmë qëfar s'ka funksionuar, pra qëfar ka qeduar në këtë rast, sepse ndoj që më dje edhe një deklarat të Ministrisë Artësimit që e largon të përgjithsin nga vetja, duke siguria veshtë më shumë policisë së shtetit, dhe një gjitha ka bërë përshtypje, kryekomisar, dhe duat ju pyë, si ka mundësi që policia e shtetit nuk reagoj për gjatë gjithë ditës ne e pritëm të kishte një reagim për ngjarjen, pati vetëm një njoftim fillestar në fillim dhe pastaj asgjë tjetër? Policia e shtetit jep komunikatën për ngjarjen, do më thonë për mediat edhe... Nuk e pat arsyeshme të përçtuar në një detaj më tepër për këtë ngjarje, sepse të gjithë e prisnim, qoftë edhe përqetësuar qytetarët në një farë mënyrë. Kjo, si që thash, kjo ngjarje ka të tronditur mbar opinionin publike dhe grupi i morë ka kryer veprimet e para për ato që ka dhënë informacione dhe skeqe, sepse autori u ndalu. Personi tjetër që ishte i plagosur po u morën pyetje. Persona që ishin dëshmitar në vend ngjarje në zonës tjerë të shkollës u shoqëruan në pyetje, domethënë s'ka çfarë mund të shprehë policia në këtë rast, domethënë vetëm pra e ka pasuruar si ngjarje, ka dhënë gjitha dhënat, gjitha detajet. Ndërkohë autori
është arrestuar tashmë apo jo? Po, është arrestuar, ndodhet në spital në mbikëqyrjen e policisë. Edhe i plagosur i tjetër që është dëmtuar pak me sa diun. Ka shfaqur ndonjë shenjë pendese, nëse keni informacion? Nuk kam informacion për këtë, të them drejtën, është grupi i morë që merr i ka marrë. Se nga ato që pam nga postimet edhe pas krimit duket shumë i ftohtë në besoj se mas një ngjarje kaq të rëndë, domethënë edhe ai duhet të ketë reflektuar se nuk pra nuk e ka menduar them unë që të arrit ti marr jetën tjetrit. Thjesht janë këto sherrët e moshës edhe që ka shkuën fatalitet pastaj nga.